Söylediler. Galatasaray'a yap. Tamam, şuradan öyle bir anda. Söyledi. Si get carton. Thank you.
Só ele fala, mano. Jeste me slush, pa. Isso aí, Bravo. Marco.
Nicolas Jackson. Lena, Lena, Lena. Maar ik heb het landen. Oh, maar ze zijn niet wel niet opgehaald. Zo, dit is een zaak. Goed bezig. Paps. Ja, voor beginnen. Se aplausem grosso por mal da sua. No karate. Bravo,
I'm a foul, arbiter! Rokari. Paso, paso! Prap! Këta javë këtë dërë. Bravo! Bravo! Lelo, kape! E kërko, Sefo, e kërko to.
E kërkon se po. Jo, doni. Po jepi mër burë karton. Jepi mër karton. Se zbardh. Qarë, sot në arruj. E prek nga bluze e jep karton. I hyjë në kom. Fute! Fute to! Krahu, ono, krahu! O, arbitre, se flojnë, ose se flojnë, mo! O, ca me kraj, se fkomë dhe titi, mo! Kalamo! O, qëna! Se po! Thank you.
Ja ne dapun kramo ne dap, vamo. Kaćo, pate, odeo. Stoni gjoj, qa ke? Po leje pra? Do më fund fush. Po e dimo, oj, bla imës. Arelo, leje në marrelo, parë zotin. Leje, bu leje pa aftë. Sa pa aftë, më fund pa në i gjoj. Sa kam? 50 minuta. Yeah, I don't know.
Je suis tanné, gars, pas de Bravo! Hajde, Lila, na du spin dhe të shpejt, a spin dhe shpejt. Thank you.
Dans les ans, même dans les ans. Il doit me prendre, il doit me dire, je suis venu régulièrement à ce niveau. Keisha. Minuta. 7 minuta lojka.
Po jam se përdon të shtesë. Shtesat e këtij. Sa janë rrezuka. Nuk jep shtesë këtu më. Këtu më zëpër për të mikë shtëpi. Yes. Hey, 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 hey! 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 Hey, hey, Kjën tokë, po, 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 qarë bitë, zopë në arrujë. O Arielo, shiva i ka kartonat me vetër, se mu si ka rrumë shti. Po jo, më pëse që ka? Qënë mëse shuja Arielo, të shuja bitër. A, shumë pusha të të? Jo, s'ke i drejtë në protestu. Sorry,
Hajtë me njërë tjetë me bërë këmpojët! Hajtë bomba! Dira, rritë dira? Bravo! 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 B